më thoshte, kur ta bëja unë me shenjë, përse s'dilje jashtë, përse të dilja, i thashun, dhe më tha se, po nuk dole më, më tha do të të vë 4, unë i marrë vetë 4 të mija dhe 10 të mija, i thashun, dhe pasaj më pusi, dhe i ka. Një vit e gjysmë pas këtij denoncimi të guximshëm të një vajze, para kamerës Ora News, ish mësuesi i saj në Shate Pelena u dënua me burg. Ai u shpall fajtor për ngacmim seksual dhe gjykata e Gjirokastrës vendosi që duhet të kaloj 3 vjet e gjysmë në qeli. Sipas vendimit të shpallur këtë të premte nga gjyqtari Albert Spiro, për llogaritja e dënimit fillon nga data e ndalimit në 28 prill të 2018 dhe pjesën e mbetur ish mësuesi do ta vuajë në një burg të sigurisë zakonshme. Skandali i ngacmimit seksual tashmë i provuar me vendim gjykate, ka ndodhur në shkollën e fshatit Kalas të Delvinës. Pas guximit të 11 vjeçares për të denoncuar fenomenin, dhe të tjerë banorë të fshatit morën guximin për të akuzuar ish mësuesin, se edhe më herët ishte përfshirë në ngacmim seksual. Por rastet e së shkuarës ishin të mbyllura vetëm me një vërejtje për mësuesin, dhe skandalet ishin fshehur. 61 vjeçari nuk ishte në seancë në momentin e shpalljes së vendimit, pasi në qershor të 2018, gjykata e la atë në detyrim paraqitje. Ndërsa pas këtij vendimi ai duhet të kthehet në burg për të vuajtur dënimin për ngacmim seksual.